mirëmëngjes. Mirëmëngjes të gjithëve, kudo që të jeni, kudo që të na ndiqni. Në të vërtetë, mëngjeset në këtë studio janë shumë të bukura, ashtu siç përtej saj janë tepër aktive, me portrete, me ravizime të profileve të ndryshme që vrapojnë drejt destinacioneve. Ka një dinamik të veçantë mëngjesi, ose një pikturë të mrekullueshme e cila shpeshherë të ngazllen. Për pikturën po mendoja, sepse ftuara ime sot është një piktore, megjithëse me mosh të re, nxënëse në vitin e parë të gjimnazit atë Pjetër Moshkalla. Ajo duket sikur e ka shtruar rrugën e saj me pasionin, prirjen, me realizime të bukura. Vetëm pak ditë më parë ka dhënë para publikut ekspozitën e saj të dytë personale, 25 punime në pikturë, në gjini të ndryshme, me teknika të ndryshme. Tashmë i japi një hap të sigurt në rrugën e artit. Sot me mua në studio është Rona Nuria. Mirëmëngjes Rona. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe. Është kënaqësi që të kam në studio. Ke ardhur edhe një herë pas ekspozitës së parë, por kanë kaluar disa kohë dhe ja tani ku jemi në ekspozitën tënde të dytë. Si ndjehesh? Ndjehem shumë emocionuar, faleminderit për ftesën. Tek ekspozita e dytë jam ndjerë shumë e mbështetur edhe ka pas shumë pozitivitet për gjithë njerëzve që erdhën ta shohin, dhe e kam ndjerë mbështetjen nga çdo kush. Sa gjë e bukur, a? Dikur kam pas lexuar një poezi e cila kishte të bëjë me fluturën. Flutura me krahët ëndrimtar, thot, edhe që kalon në lule. Por nëse do t'ja heqim krahët, ajo mbetet një krimp që hiqet zvarr. Flutura, ti je një flutur që patjetër ke krahë mbështetës dhe që natyrisht kalon nga një stacion i dashur në tjetrin. Kështu janë edhe ekspozitat dhe realizimet tuaja, apo jo? Je ndjerë mirë, më the? Por gjithsesi një artist gjithmonë kur del para publikut ka ndjesi të veçanta, shikon ku po ndalen më shumë, çfarë komentesh më bëjnë, ndonjë sugjerim. Si ishte për ty ajo ditë e hapjes së ekspozitës? Atëherë, përveç pozitivitetit dhe emocioneve të mira, gjithashtu isha pak e pasigur se çfarë do të mendonin për pikturat, sidomos për portretet, pasi ato janë diçka më personale për mua, e pasi shumica aty janë portrete të njerëzve të afërm të mi. Shes, dhe ti ke qëndruar para tyre, e të afërmit tuaj kanë pozuar, ha? Po, në shumë të në rrasë. Kjo është një gjë e bukur. Kjo është ajo mbështetja që ti ke për rreth teje, apo jo, Rona? Në përti. Gjë shumë e bukur, një duart rokitje zemre tek të gjithë ato njerëz që ti ke pranë. Për ndryshe, hapi nuk do t'jetë ka që sigurt. Por një kosisht edhe nga shkolla. Ato ti thej që unë kam dëshirë të hapi këtë ekspozitë. U përshkrua kjo ftesë tek shkolla jote? Atëherë shkolla ishte shumë e lumtur që doja të hapja ekspozitën në hollin e shkollës. Ishin shumë mikpritës suportues dhe ishin gati për me ofrua ambientet që me hap ekspozitën. E ti nxënës e re në atë Pjetër Moshkalla, u çuditën ata apo e dinin pak a shumë rrugtimin tënd artistik? Ata dinin rrugtimin sepse jam regjistruar në klubin e pikturës shkollës, por gjithsesi hapja një ekspozite personale besoj ishte pak diçka që nuk e prishin që në vitin e parë. E vërtet. Sa bukur. Po, shokët e shoqet morën pjesë? Po, e kanë parë dhe ato ekspozitën, e kanë kënë shumë supportus, më kanë dhënë fjalë shumë të mira, edhe jam ndjerë shumë e rrethuar me
me pozitivitet me lumturi për gjithë. Kishte ndonjë kërkesë pas ekspozitës, ndonjë shoqja, dikush tjetër, Rona, do më bësh edhe mu një portret? Kishte normalisht, por është të që duhet më nuk. Duhet të mendohesh, naturisht. Mirë, nga ekspozita e parë në të dytën, kaloi pak kohë, në fakt, me sa shohun, gama jote e vështrimit artistik është rritur. Në ekspozitën e parë, kishte 7 punime, ndërsa në të dytin, 25. Por të gjinive të ndryshma, përveç portretit, ti ke bërë edhe disa punime, ma tjetë drejtime të ndryshme artistike, si që është dizajni, për të cilin do flasim në veçanti. Si shikon këto pikërisht këtë ecje në gjini të ndryshme dhe në teknikat të ndryshme? Pas ekspozitës park, jam fokusu me zgjeru vizionin artistik në një drejtim caktum, pra jam marrë kërësish me figurë njërzore dhe me skicat e dizajnit. Gjithashtu kam parë që të gjini tjera si portretet, natyra qeta, punime me karbon, ose punime originale që i kam punu vetë në shtëpi. Për kërësish jam fokusu ma shumë të këfigura njërzore, pasi është diçka që duhet të vazhdojë në të ardhmen. Kur thua figura njërzore, do të thotë që ti ke dëshirë të depërtosh thellë në cilësitë, në psikologjinë, në tipare njërzore të cilat i nxjerr nga brëndësia për t'ja paraqitur publikut, apo jo? Gjë e bukur. Mirë, të u thosh me pikturën, do të thotë ta kesh atë brenda vetes edhe kur je në një ditë të zakonshme dhe njerëzit shijojnë diçka tjetër, ti më njëherë kap elementin artistik. Të ka ndodhur kështu? Po, më ndodh shpesh, sidomos kur udhtojnë vende të reja. E marë gjithmonë blokun me vetja dhe mundohem me hell njësit që kam në vizatime. Interesante kjo, sepse ti artiste redhe ke pikrisht atë kërkes të këvetja që të mos humbasin asë një moment për të shprehun ndjesin të andë. Apo ja? Dhe që teknikat të ndryshme edhe me karbon, edhe me diçka tjetër që ti mund të ma spjegosh. E cilat janë teknikat që ke përdoru në ekspozitë? Atëherë është lapsi, karboni. Kërësisht, më pëlqen më shumë punoj me bojrat e vojit. Gjithashtu, kam përdoru teknikat përzime, pra me disë pastelave, laposilave, akrilik. Po, kur fletë ti kështu, do me thënë, unë mendoj se sa mjeshtër është kjo vajzë që ti përzje, ose ti kombinoj, ose ti drejtohet një rrymë të veçantë, një teknikë të veçantë, që do thotë ti ke kaluar tashmë në faza të ndryshme të ecurisë tanë artistike, apo jo? Po, më besë është rëndësishme që me mësu teknika ndryshme që me gjithë ku është fokusjat artistikë. Po mirë, ti e nxënë se në një gjimnaz, më mendoj që ka kërkesa të më dha gjimnazi dhe shkolla juaj, po ashtu si ecën paralel edhe me mësimet, edhe me pasionin dhe talentin tënë në pikturë. Atëherë mundohë me menaxhu kohën, por gjithashtu shkolla ka detyrimet e veta që më duhet të kryj brënda ditës në qose duho, qose nuk e kam dëshiren. Ndërsa piktura është diçka që vazhdoj vetëm kur më vjen frëmzimi dhe zakonisht mundohem të kryjë brënda natës. Përderisa është akoma natë, ka akoma shpresë, nuk ka zbardhë akoma, nuk e kaluar ende në këto kufi, po studimet pa tjetër që do ta menaxhojnë edhe këto orarë të vonë. Gjithsesi, ti ke një kohë për të punuar pas mësimeve. Megjithse në mësime, siç unë kam marrë informacion, i një nxënëse e niveleve të nalta,
ti pa i trahtuar as pak mësimet, punon edhe me artin, me pikturën, që do të thot sheh një dritë të veçantë në ecurinë tënde. Po, piktura është diçka që më përmbush edhe që gjithmonë kam pas qejf dhe mendoj se do ta vazhdoj në të ardhmen dhe shpresoj kështu. Gjë bukur. Mirë, ti ke një këndtandin në shtëpi, një studio të vogël, një qoshe të dhomës tënde ku punon, qoftë edhe natën vonë pa shqetësuar në dokan? Kërësish punoj në tokë sepse më pëlqen me paset lirin dhe nuk e se kam një kanë përcaktum, po dhoma jam ashtë dhe mushën me piktura dhe me mjete për piktur, shqit sa herë që vjen frëmzimi thjesht ndryem dhoma fillej punu. Nuk troket pak sa dera? Rona, i e zgju apo? Ose, ta shohim Rona dhe ku ke shku në pikturën? Ja, familja e din që unë nuk kam qef më nërprej kur jam të punu, që kujdes vajzën. Mos e ndërpritni, ka frymzim. Po në gjanë që të ketë ko pa limit të humbasësh me pikturave? Nëllë shpesh. Po më ndaj mundohem me fitu kohën e humbër për shumë në mësime, përfundoj të i ba natje qovë se më ka ka frëmzimi ta natën e jam marrë vete me pikturë. Kjo është, a? A i nga cmi i brëndshën që nuk të le të qejtë, as të flesh i kënë gjumi. Po. Një vajzë që e menagjon, më pyet dikush, po celulari? Okej, gjithë fëmijët besoj përdorin celularin, por piktura është diçka që është një dëshirë kaq e madhe, saqë s'ka celular me pikturën. E vërtet. Ja, pra. Jo, unë shpreha një shqetësim për dikë që nuk e menaxhon aq mirë kohën dhe që humbet shpeshherë dhe orë të tëra pa vlerë. Ndërsa sa bukur Rona që motivin e një produkti e ka brenda vetes dhe pa tjetër që e materializon me ecurinë e saj. Në fakt nga ekspozita e parë në të dytën ka një hapësirë, por gjithmonë edhe me pjesëmarrje. Një vit më parë, me sa di, ti ke marrë pjesë në një ekspozit internacionale. Po, mund të më thuash pak sa? Atëherë ishte një ekspozit me disa artistëve për gjitha vendeve të botës në Romë. Në Romë. Ku u paraqita me dy vizatime me laps dhe me një pikturë originale që kishte në thelb të saj pra problemet e personave me sklerozë. Interesante. Ti more pjesë në një ekspozit internacionale. Si u përfshive në të? Ishte një eksperiencë e re për mu. Atëherë, une aplikova me tre punimet e mia dhe kur më dhanë lajmin që jam përzgjedhur, më shteten shumë, pra ishin shumë vendosën që duhet shkoja, duhet ta merja edhe këtë përvoj, këtë sfid. Dhe në fakt isha më e vogla në atë ekspozit, sepse gjithë ishin mosha 30 e sipër, por ishte një eksperiencë që do ta përsërisja prap. Ja, pra, Rona. Rona, ta mbajmë në ecurinë e saj në vëmendje Ronën, sepse ajo vërtet ka një talent të veçantë. Ke marrë shumë vlerësime edhe nga ekspozita ndërkombëtare? Po, ka pas çuditërisht, ka pas shumë shtetje nga artistët e tjerë, sepse ato mendonin që isha më e rritur, ndoshta isha 18 vjeçë. Kishte shumë profesora artit që vinin tek piktura dhe më vlerësonin dhe ato të bënin pyetje? Po, më bënin shumë sidomos për pikturën originale dhe unë ndjeva tamam e vlerësuar edhe për profesionistëve të fushës.
E po bëj disa ndonjë pyetje që edhe mund ta kenë bërë. Në portretin e një personi që është me skleroz, si të lindi ideja për të realizuar një portret të tillë? Nuk e di nëse e kemi në inserta, megjithëse regjia nuk e ka të anoncuar në fund titullin. Kemi portrete të tjera, po. Dhe le të fokusohemi tek portreti i paraqitur në ekspozitën internacionale. Atëherë, në fakt e kam filluar me temë krejt tjetër. Doja të bëja diçka për natyrën, nuk ishte as portret në fillim, por gjatë rrugëtimit merdi frymëzime që më ndryshu, dhe brenda natës u mundova me paraqit çfarë mendojnë se përjetojnë persona të tillë. Po, nga e morë këtë të ngasje, këtë ngacmim? Ja, këtu është ekspozita në Rom. Po. Edhe nga morë këtë ngacmim, tematikën, baba yt është mjek dhe është mjek neurolog. Megjithatë, ndoshta ndonjë tregim, ndoshta ndonjë në fakt është prej gjyshes teme, e cila ka këtë problem pra, edhe kjo është si e mendojun se shëfaj e botën, me këtë smunja mundu me e paracit njërë soma qartë, pra si me nënë se shkja, por gjithashtu është një smunja e fështirë mu shpjegu, pa u përjetu, kështu që nuk e di se a kam ka. Unë kuptoj, çdo punim, çdo viz, çdo portret, çdo panelat ka një ndjesi personale në lidhje me punën që ti bën. Por kur aty është dashuria, besoj se puna ka një realizim shumë të bukur, të shkëlqyer, për të mos thënë të përkryer, apo jo. Çfarë ke dashur pikërisht anën njerëzore? Në anën njerëzore të parash shtrosh në këtë portret? Kam dashur të paraqes pra se si e njeriu është i përbërë për kujtimeve të tij, për përvojave, dhe personat me këtë problem janë duke i humbur da nga dalë ato kujtime, ato memorie, dhe në një mënyrë nuk e ndjejnë veten ashtu siç kanë qenë, nuk e ndjejnë veten njëri. Dhe kjo është njësi që për mua është shumë çuditshme që disa persona mund të ndjejnë. Dhe dosha që me paraqit el për ne që ndoshta nuk mund të perceptojnë do të pasur vetë ose pa pasur një person i afërt me ne. Pra është empatia që duhet të kenë njerëzit, por në këtë rast empatia e një artisti, e një artisteje, bën që të realizohen gjëra kaq interesante dhe të bukura. Mes shumë punime shke punime të veçanta. Cilën do të veçoje? Atëherë, kryesisht më i veçantë për mua, përveç ti, është portreti i motrës. Gjithashtu janë në skicat e dizajnit, sepse është një fushë që duhet të ndjekë në të artmen. Pikrisht duke bashkuar artet pamore me dizajn, ti duket si ki gjetur një fushë të blerët ku lodron së bashku me moshën, me andrat, me mundësi që japin mundësi për të eksploruar në këtë fushë, për të eksperimentuar. Mund të më spjegosh paksa si i gjetë veten në fushën e dizajnit? Në fakt ishte familjarët e mi, kërësisht babi që më prezentuan me këtë fush në moshë vogël, dhe unë u tërhoqa shumë, më pëlqejte shumë ideja që më shprej personalitetin ose stilin e një personi për mjet veshjes. Pëlqejte ideja që unë mund t'jem ai person që arrin të stiloj këta njërës famshme ose jo. Dhe
profesori Sharmira Mira më kam pështet shumë këtë rukëtim. Kur e kuptaj prirën teme për këtë fush, ajo mbato ushtrime, më ndiftote mundësi për pikrisht për dizajnin. Edhe kështu që fillova ta ndjek duke vizatuar skicat. Besoj që këto skica nuk mbesin vetëm në të lajun të ndë, sepse më thej që unë pikturoj në tokë, nuk më spjegove. Si? Atëherë, zakonisht më pëlqen që në vend të një kavalete ose tavolines me punu në tokë, pasi shof të i patën e skicat e hapura, vini dhe të reja, vini ma shumë, e shof me një perspektiv të rej, pra ja vetëm si të kornizume. Jep një hapsir edhe më të madhe. Gjë e veçantë dhe individuale, sepse artistët janë individual në mënyrën në shprejes. Bukur, fusha e dizajnit është interesante, e gjenë të aplikushme rona dhe aplikimi fushës e dizajnit. Si e mendojnë? Mendoj se është pikërisht fusha që unë duhet ndjek, pasi është, mësë që thash, më pëlqen kjo idea e shprehjes individit përmjet veshjeve, që thashtu është një fushë që nuk mund marrojnë kur idet, pra gjithmonë ka stili njeriu të volan, dhe unë mund t'jem pikërisht ajo që mund bëj një stil të ri, mund t'a kryojnë, më thojnë sa. Të pëlqen më shumë klasika, casual, apo aplikime të ndryshma? Pëlqen klasika, normalisht është diçka që nuk del kur prej modës, po më pëlqen shumë me inkorporu ngjyrat dhe format e pazakonta në veshjet që krijoj. Rona, edhe fashion design, po e quaj kështu. Po matematika, po historia dhe letërsia që kanë një nivel të lartë të përgatitjes, do jenë aty me ty? Po, normalisht formimi i përgjithshëm është shumë e rëndësishëm dhe qofse kam një prirje, pasi nuk e di, jam vetëm vitin e parë dhe ndoshta vizioni jam për të ardhmen time ndryshon, por që gjithsesi piktura është diçka që nuk do ta la kurrë nëse vazhdoj profesion tjetër. Edhe tashti që unë po bisedoj me ty, Rona, e ndjej fytyra jote, gjithë qendja jote ka marrë një shkëlqim të veçantë, sepse siç duket pasioni e bën këtë, ti ke një pasion dhe dashuri shumë të madhe për artin e pikturës. Thej që ndjek kurset e shkollës, sepse në shkollën tuaj ka dhe kurse pas mësimit, edhe në piktur, apo jo? Po, në vërtit. Ndjeku këto kurse sepse bahen në grupë pra, edhe më pëlqen me marrë edhe opinione për njërzve tjerë, jo vetëm ato që i njofë që është klasë 6 dhe kursi me zishër miren, por më pëlqen me marrë opinione për fëmijëve që do t'i kemë tashma deri në fund të gjimnazit, me pas që menojnë ata për punimet e mija, me marrë ide për tyne. Po, mësuesja dhe piktoria, pedagogja e artit e figurativ Ermir Jaja, është mentorja jote e vazhdueshma. Po, qa mendonë se ke marrë prej saj, do me thonë, ose merë vazhdimisht prej saj? Mendoj se ajo ka në mu me zhvillu vizionin të më artistik, më ka mësu teknikat ndryshme që janë shumë të rëndësishme për mu, si do mas në dizajn. Ajo gjithashtu më ka mështet në gjitho hapë, në gjitho mendim që kam pasën e më ka nëjmu me gjithë mundësi për ekspozita, për punë, për ka kënë gjithë mund atë për mundë, me thanë këtë drejtim. Sa gjë e bukur, ja, kjo është, gjithë njerëj ka nevojë mbështetjen, por në fillimet e rrugëtimit, të çfarë do lloj rrugëtimi, këto krah duhet të jenë mbështetës shumë të fortë dhe besoj tashmë në rrugën tënde ti e ke këtë mundësi, apo jo? Shumë gjë e bukur. Në fillim, unë fola paksa për mëngjeset. Mëngjeset janë gjithmonë për një njëri që e shef djelin nga pozicioni ti me pozitivitet,
gjithmonë janë shpresdhënëse. Për ty si janë mëngjeset, sa frymëzuese apo sa të planifikuara për ditën janë ata? Atëherë mëngjeseve, kryesisht mëngjeseve kur është ditë e bukur, kap gjithmonë frymëzimi për me vizatu natyrën ose një natyrë qetë. Dhe edhe pse janë pak ngushtë prej shkollës ose punëve që mund të kemë atë ditë, gjithmonë mundohem që të paktën idenë e përgjithshme ta hallim letë para se dalë për shtëpisë. Çfarë? Gjë e bukur. Ja. Edhe ti e hetë, si skica e zhvillon më vonë, masalaj. Po, halli, thjesht atë kompozimin e parë, pas e zhvilloj kur të kem kohë. Kjo të thotë që në shumë ditë ti ke skica, ti ke frymëzime, ti ke ide të reja, apo jo? Po. Megjithse, vetëm pak ditë ka nga ekspozita jote e dytë, personale. Ke ndërmend që këtë ekspozitë ta çosh edhe në një vend tjetër, në një shkollë tjetër, ose në një ambient tjetër ku ka fëmijë, ku do në shtëpinë e fëmijës, në një kamp veror. Në fakt nuk është diçka që e kam menduar, por kryesisht me zhvillimin e ekspozitave më ndihmonoz profesori Shermira Jaja, sepse ajo është pra ideatorja dhe ajo e di kur duhet, kur dhe ku duhet që një ekspozit. Sa bukur, është një mentore e afërt, e dashur. Ke ndërmend të marrësh pjesë tashti afër në ndonjë ekspozit, si pjesëmarrës e ekspozitës, si që ishte vjetë për shëmbull ekspozita internacionale? Ke ndonjë informacion se po zhvillohet ose duhet bërë disa aplikime? Për momentin nuk kam ndonjë ekspozitë që do të marr pjesë, por kryesisht të aplikimet i bëj brenda javës, që do të shoh. Kështu që ti gjithmonë gjithsy e vesh se ku mund të drejtosh veprat tuaja të artit. Më the që frymëzohen vazhdimisht, mëngjeset janë frymëzuese, por jo vetëm. Pasi ke shfaqur ekspozitën tënde të dytë personale, ke nisur diçka tjetër? Po, kam. Gjithmonë vazhdoj piktura, edhe nëse nuk është se kam në një frymëzim veçantë, mundohem me ushtru vetin, sepse piktura është diçka që duhet ta bësh në mënyrë konstante, që mos ta humbasësh. Kam fillu më marrë me një koleksion të redesignit. Nëse dikush në ndjek nga firmat që mund të aplikohet këj koleksion i ri dizajnit, besoj se do të rokasin dhe kë Rona për të parë të shohin se çfarë thot kjo artistare. Më shumë veshje tuaja janë rinore apo të moshave tona, për shumë që nga një herë si kur na nashkalojnë. Kam për mundohem me bë për gjitha moshat, por kryesisht merrem me veshjet skenike, pra jo veshje përditshme, me veshjet që janë për një muzeu ose për thjesht për një sfilat. Vajza, sa gjë e bukur është të marrësh pjesë në një sfilat të dizajnuar nga Rona Nuria. Vërtet hapësirat dhe dëshirat, çdo gjë që nisë me një frymëzim dhe që vazhdon me një panel të zhdërvjellë, të sigurt, mjaft shprehës dhe emocionues, ka të bëjë me Ronën. Me këtë artiste të re e cila nuk resht. Ajo gjithmonë ka një hap të matur, aqsa edhe aktiv në ditën e saj, në ecurinë e saj, në rrjedhën në frymëzimeve dhe të realizimeve të bukura. Vetëm para pak ditësh ishte ekspozita e dytë personale, megjithëse është 15 vjeçe. Gjë e bukur. Ecuritë e mrekullueshme. Faleminderit shumë që ishe sot në mirëmëngjes Shkodër Rona dhe të uroj frymëzime dhe realizime të pafundme. Faleminderit. Ekspozita të vazhdueshme, edhe pjesëmarrje, sepse kështu, siç thënë vetë, është komunikimi më i mirë apo jo me artin.
Unë të uroj një ditë të mbarë, do vraposh shumë një herë në klasë, ke një ditë intensive sot? Po. Sa orë? 7 orë. 7 orë vazhdojnë, Rona, edhe në zënë se shumë e mirë dhe piktore. E mrekullueshme. Të falenderoj edhe një herë, mbarësi dhe suksese gjithmonë. Faleminderit, zemër. Faleminderit.